Ja, kan ik wat in mijn snede halen? Sure, sure. See? Jullie zijn er wel. Maar jullie zijn er wel. Zo ik al mee. Ik kan pas niet met weten. En zo is dat je. Ik heb een vent dat in Chosen ook dreigt dat een keer die artiest dat nog behaaien zich hebben. Kun je dat je gaan maken? Zeker zo. Als je dat dreigt, dan doet het geen menje. Doet het geen rat paar zemer. Pas patë zemër me ndje me kuptu problemet e njerëzve, si do të drejtosh vetë. E para, e dyta, duhet me dhënë vlerën që i takon familjes. Po si dhe vlerën që i takon familjes, as shoqëria, as shteti nuk kanë për të pas vlerë. Ja. Po atë është baza. Familja është baza. Shteti vogël. Familja është baza. Nëse ti nuk arrin dot të bësh detyrat e tua si prind, si do të bësh detyrat e tua nëse si qeveritar, si shtetar? Po. Po se ka prak lagje herë, mos shkojë edhe. Po them, qeveritari them, po edhe qeveritari është. Se ka ndorë qeverisin e fshatit. Apo të lagjes. Ne i kemi vënë vëmendje të veçantë familjes në planin tonë që kena shpalosur, programin tonë qeverisës. Duke e shoqëru familjen nga momenti i parë i krijimit deri në momentin kur fëmijët dalin në punë. Pra çka kemi planifikuar? Në radhë parë një herë për porsalindurit. Si Ameti, Ameti ka posa sa vjeç? 2 vjeç është? 3 vjeç. Mashallah, ka këtë me jetë. Po. E ka plan. Lindja, po, lindja e fëmis do të jetë një gëzim i madh për familjen. Po. Gëzim? Duhet të jetë një gëzim i madh. Ne kemi vendosur program që nga momenti që lind deri 5 vjeç, çdo fëmijë muaj për muaj nga 30.000 lekë të vjetra. Nga momenti që lind fëmia deri sa të bëhet 5 vjeç, muaj për muaj nga 30.000 lekë të vjetra. Kjo është hapi parë, deri 5 vjeç. Futet në shkollë? Do fillojmë një program. Do fillojmë me zonat rurale, fillim, pastaj do ta shtrim qytet. Pse? Në zonat rurale ka më shumë është kriju një prapambetje në arsim në raport me qytetet. Po. Zonat rurale do fillojmë një program. Mbaroj shkolla në orën 12 apo në orën 1. Do rri hapur shkolla deri në orën 4 apo deri në orën 5. Që fëmija të bëjt detyrat aty, të mësoj kompjuterin, të mësoj në e gjutë huj, mos të le rrugve, dhe të i sigurim edhe një vakt që të haj. Mund të jenë familje të mira, me të ardhurat të mira që mund të asigurin vetë, po ka shumë familje që se sigurin do. Por edhe mos e siguru, fëmija dhe fëmin. Pa. Edhe me arke mund nuk kam nërë se kam se do punoj. Pikrisht. Për këte. Pikrisht. Pra, deri në klasë të 9 do ketë këtë përkrahje. Tekst e falës. Deri në klasë 9, tekstet e falës, po tekstet e reja. Ne kemi propozu këtë në vitin 2017. Këta nga vitin 2018 e bën pa e bën me i marifet që jo, po do tjetë, nuk do të ashtë garavisës, do të kthesh prap, jo. Shqipëria i ka mundësit me i blet tekst e falës çdo fëmije. E dyta pastaj është universiteti, ku shkon në universitet. Ku shkon në universitet për gjithë fëmijët që vinë nga familje, cilat kanë të ardhura më pak se 640.000 lekë vjetra në muaj, që janë 90% studentëve, shteti do ja paguaj 100% tarifën e studimeve. S'ka për të paguar tarifë. Pse? Problemi kryesor për të shkuar për studiu është tarifa. Po kryesore një herë për këta që janë moshë para universitare, është do kenë tekstet falas, dhe do kenë këtë regjimin mas shkolle, ku do kenë mundësi, do kenë do t'i pajisim edhe me teknologji. Se jo vetëm pandemia, që i detyroj të ashtë që punen me laptopa e me tableta, me celular. Po kush ka? Kush ka? Keni ju? Uaj, i dvogër edhe për të shafat atë. Me qare bënë mësimin ju? Online jeni apo në shkollë? Edhe online dhe në shkollë. Po online me qare bënë? Me celular? Po. S'ke tablet? Jo. Se këtë dy kalemat që ka, se ne imi ndasë, ujim këmë qëmë po. Asi rrug, vetëm me pakurët e qumshtit, ku i themle, me bidonet e qumshtit. Jam ato lopë. Jam ato imi të rrët, po... Asi ndihim, asi subvencion, asi ndihim. I qik për shumë, i qik për kraj, asë më në për kraj. Po, ka 8 vjetë, në kam vërë kom fytë. Nuk i kom zonë ti shteti për shumë, lek kujti i kom pagu 191. Lek dritash, që nuk i kom lonë e pa pagu.
Kam kursy ata lekte mija, po shtetë nuk jam detyrim i fjallë ke, ke ajo, po për paktën e një përkrajë dhokët harë mësë ma shumë. Ti shtetit nuk i ke lanë asit detyrim, pa jashtë ly. Shteti është borxhlikë ty. Sepse shteti ka për detyrë të ndihmojë njerëzit. Detyra kryesore e qeverisë, arsyeja pse ka qeveri, është që ndihmojë njerëzit. Çfarë arsye tjetër ka që të ketë qeveri? Gjithë njerëzit. Gjithë njerëzit ka për detyrë. Garantoj, rendin e sigurisë, garantoj ligjin, garantoj që asnjë mos ngjeret pa përkrahje. Po. Ashtu. Ky është roli i shtetit. Po. Tashti, do vim në një pikë tashi që këto 8 vjet po marrin fund. E rëndësishme është që me 25 prill njerëzit ta kuptojnë dhe e kanë kuptuar shumë mirë se marrë mesazhe pafund që me 25 prill nuk bëhet fjalë për fitoren e një njeriu apo të një partie apo të një koalicioni. Bëhet fjalë për fitoren e çdo shqiptari. Shqiptar po. Edhe ne prandaj jemi mundu, kemi më shumë se një vit e gjysmë që punojmë me programin ton, që me atë program të marrim angazhime që ndihmojnë çdo shqiptar. Gjoja më e kollajt, por dhe më e poshtër e politikës është vime premtime boshe. 300 mijë vende pune, shëndetësi i falës, dhe pastaj e pam se ku përfundum. Prandaj duhet ju a them sot, unë nuk bëj premtime. Asnjë premtim s'keni për dëgju nga fjala ime. Angazhime përmes një plani të cilin e kemi punu me ekspertët më të mirë. Nuk janë mrekulli, se mrekulli nuk bëjmë dot, por normalizim të situatës do sjellim. Prandaj po ju them. Duke filluar me ndihmën për 5000 çifte të reja në vit, do përfitojnë nga qeveria që do t'ju paguhet 100% interesi i kredis nëse do të blenë një banesë. Se ka shumë çifte që nuk blenë dot banesë. Asha. Bile nuk kanë rendë familje. Se vat do bësh me ato? Ne do t'ju paguajmë 100% interesin e kredis. Sepse familja është themeli i shoqërisë. Ndihmoj familjen, kemi ndihmuar të gjithë. Atëherë. Ndërsa për fëmijët në veçantë dhe për arsimin pastaj, programi do fokusohet që asnjë fëmijë mos ngelet mbrapa. Asnjë vajzë, asnjë djalë shqiptari mos ngjeret pa shkuar në shkollë për shkak të pamundësive ekonomike të familjes. Qoftë arsimi parauniversitar, qoftë universitet. Këto janë disa prej çështjeve që kemi trajtuar. Sigurisht, këto janë angazhime për cilat shteti do të paguajë. Çfarë do paguajë? Ato detyrimet që i paguajnë ti? Ato taksat që i paguajnë çdo shqiptar? Ato faturën e dritave? Ato faturën e karburantit? Çdo gjë që blejmë, çdo gjë që shisni, gjithë ato taksa do shkojnë nga shqiptarët. Nuk do shkojmë me këtë grush njerëzish. Parimi themelor, se kjo punë me parime funksionon, është që qeveria menoj për njerëzit. Po menoj qeveria për njerëzit, se këtu e nisë muhabeti. Po menoj qeveritari për njerëzit, çdo kush do përfitojë. Do përfitojnë të gjithë shqiptarët, do fitojnë gjithë shqiptarët, do fitojë Shqipëria. Ka për gjithë për tonë. Prandaj u thash me 25 prill fiton Shqipëria. Me këto lejë për shembull që do më japi për krenë lok, sa kom lok, sigurisht e çunin unë, se unë s'kam mundësi me shkuar. Tekëm sigurisht 50 vjet, atje të ndjoj. Po i kam 2 gradë, 2 gradë të çunit tjetër, as i vit nuk jam sigur. Se çu shkruaj. Se unë pas mora, unë s'kam çet jam. Ashtu është. Se punoj 15 dëlim to. Po. Që punoj vetë unë, për lokë. Mirë pa 42 mil lekë ka shku dëlimi. 22.000 lekë gënjeme për jonqë. Ma shumë. Ja, ja, vetë me punu. Vetë me punu. Po dhe freza. A si gjo nuk bërë. Po dhe pension dhe rrisin. 5% vitë minimumit. Se në shtirë të ndjetë mirë, shko ke privati, shko ke privati, po të merë frinë ku bon s'mu. A shush. Se pensionim sa të shko ju, ujdita shko. A shush. Ujdita analizëm e bo, me mami, e kemë s'ka bo. Me orë gjithë mujë. A shush. Për të këtë të fjallë, do të boj punë. Ata që janë punë do paguajnë sigurimet shëndetësore. Shëndetësore, jo shoqërore. Ata që s'janë punë, s'kan mundësi, do e paguajnë buxhetin. Po pa pagu sigurimet shëndetësore. Shëndetësi falas nuk ka. Asgjë s'ka falas. Kush do të shfalas, rreth, dikush paguaj gjithmonë. Po të flasin si goca. Çfarë probleme keni në shkollë? Disa klasa nuk kanë ngrohje, por ne si klasë, do të them se klasa 9 kemi sobë. Klasat e tjera janë pa ngrohje fare. Dhe ndonjëherë kur vendosen shumë ngrohje, dhe me thënë, dhe pse këto s'ka ngrohje fare, ullet automati. Ti punëtoj për 300.000, a i për pension 500.000, unë them që... I ta vandu dhe vendosë. Unë them që ti e mu, edhe mund e uri shi. Ja, ja. Ta shi. Ta kontribuar që ka shumë sa shtetë. A i kësë baron punë bashkë. Për jo, se kemi, i kam një fjallë.